شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بحلى ظروف. بأخلاقت بريسيليس سمسلمانت dhe precisive që Allahu Gjellewale i ka dërgu për amërt me ata është sile me misafirin, nderimi misafirit. Kjo ka qenë precisive më të larta të arabve. Tek të cilat të vlezër ka qenë turp me i qitë pull arabve misafirit. A konë marre për ata me nderu misafirin me pull, po të ata sendin më të lartë që e kanë pas, po të misafirin e kanë dhanë. Dhe me këta ka ardhë islami zbashku me ata Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka ardhë dhe është pajtu me këto sende. Për ndaj vëzër edhe të na në kona më hershme ka qenë e njohur kjo që misafirin me ndërua dhe me respektua dhe se misafirin vjen me risku në vetë. Kjo ka qenë e njohur tek arabt nga koha Ibrahimi sallallahu alaihi wasallam. Misafiri vjen me risku në vetë. Andaj tek arabt është e njohur, i njohur misafiri me emrin Melik. Mbrat e kanë qujtë. Misafiri është qujtë tek arab të vjetër me emrin Melik. Mbrat. Një prej emrave të misafirit të arab të vjetër ka qenë mbreti. Ka ardhë mbreti. Mbrat e kanë qujtë misafirin. Dhe është qujtë njëri që ka shku në darsëm pa e thirë kërkush të fejli. Fmi i vogël. Kështu e kanë qujtë ata? Njëri unë. Fmi i vogël. Nësa misafirin e kanë dëru me të madhe. هل ترى كيف لبسنا في الترائم اللبوس فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوسي